është e vërtit që dje u arrestua kryeshefi i korporatës elektroenergjetike të Kosovës, KEKU, zotëri Nagip Krasniqi. Tash ai është në ndalje 48 orë dhe është sistemi drejtësisë ai i cili merret me çështjen e tij. Kjo çështje ka fakte dhe ato ne urojmë e shpresojmë që të merren me profesionalizëm dhe me përpikri. Në anën tjetër, është fakt se pati një gëzim opozitar për arrestimin e kryeshefit Krasniqi. Mirë po, kjo është fakti opozitës, nuk është fakti çështjes. Ne dim që ka pasur shumë kryeshefa në KEK, në të kaluarën, ka pasur keqpërdorime marramendse, mirë po asë njëherë nuk jenë trajtuar nga sistemi drejtësis, përkatësish nga prokuroria. Prokuroria është shumë e zelshme në këtë rast, kur fitimi i KEKU-t në vitin 2022 ka qenë 107 milion euro. Natyrisht që udhëheqja e re e KEKU-t ka deponuar me dhjetra fakte, dëshmi materiale për keqpërdorimet që i ka gjetur aty. Mirë po, zeli i prokurorisë për të marrur me deponimet e fakteve, e dëshmive për keqpërdorimet e mahershme, ka qenë zero. Ndërka që zeli për të marrë me kryeshefin, Krasniqi, i cilin vitin 2022, bashkë me ekipin e vetë dhe me punëtorët e KEKU-t, ja soli 107 milion euro fitim, ishte maksimal.